Vështrim, gjithçka do të diskutohet, ajo që është e rëndësishme është që ne edhe në frymën e raportit sotëm, progres raportit sotëm të Komisionit Europian, duhet të vazhdojmë të institucionalizojmë frymën e një dialogu politik mbi shinat e cilit të zgjidhë se cili çështjet e veta apo propozimet e veta. Por në këtë në funksion të pyetjes tuaj dua ta ritheksoj atë që kam thënë në të gjitha komunikimet dhe që ka thënë çdo përfaqësues i majorancës sonë, është që çështja e ndryshimeve kushtetuese për zgjatjen e mandatit të komisionit pavarur të kualifikimit dhe të komisionerëve publik, pra të shkallës parë të vettingut të gjyqtarëve të prokurorëve, është një çështje që nuk është një çështje e jona, është një çështje shumë teknike për të zgjatur mandatin e këtyre dy institucioneve për të garantuar një proces të njëjtë për të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët që kalojnë në procesin e vettingut. Dhe si till, natyrshëm e kam thënë dhe ripërsëris, duhet ta ruaj këtë nivel teknik dhe mos bëhet pjesë e diskutimeve apo debatit politik, sepse në fund fundit për këtë çështje ne kemi rënë njëherë dakord. Në vitin 2016 kemi rënë dakord që vettingu i gjyqtarëve prokurorëve të bëhet nga trupat veçanta, sikurse është Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, dhe duke qenë se askush nuk e parashikoi në vitin 2016 që do të kërkonte më shumë kohë, kjo ta ruaj këtë karakter teknik dhe të përmbyllet nga një trup e pavarur, sikurse është Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Jemi 100% të hapur për diskutuar gjitha propozimet që vijnë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Në këtë fazë procesit, ajo që vlen është që në aspekt informal, propozimet përmbushin kushtet që ka vendosur kushtetuta dhe rregulloria e kuvendit, dhe do të ishte jo etike nga ana ime që të jepja një përgjigje pa u njohur zyrtarisht me propozimet e tyre. Çfarë ka ndryshuar gatim? Ajo që un dua ta ritheksoj është hap i rëndësishëm dhe tejet i mirë fakti që tashmë në kuvendin e Shqipërisë kemi një opozitë e cila ushtron mandatin e vet duke ardhur me propozime konkrete. Përsëri duhet ju them, keni pak durim sepse ne nuk kemi njohur zyrtarisht me propozimet. Ajo që un do vazhdoj të them është që Partia Socialiste e Shqipërisë e ka shprehur prej ditës parë të fillimit të kësaj legislature nga dëshmërinë e saj për të qenë hapur për të diskutuar çdo çështje pa kushte. Dhe natyrshëm pastaj teksa gjithçka hyn në atë procedurën e vet parlamentare, ne do të kemi pozicionet tona, e cili do të burojmë mbi bazën e vlerësimit të ekspertëve. As ka pasur, as ka dhe as nuk do të ketë negociat për diçka që ju thash. Është një rekomandim që ka ardhur nga partnerët dhe institucionet që monitorojnë procesin e vettingut. Dua ta them me zë të lartë që deri tani procesi i vettingut ka ecur shumë mirë dhe për te pritshmërive madje, sepse askush nuk e dinë vitin 2016 që një numër kaq i madh gjyqtarë dhe prokurorësh do të shkarkoheshin për shkak se vettingu gjeti pa pajtueshmërinë e tyre me ato tre binarë kryesorë mbi cilat është ngritur ky proces. Dhe në këtë këndvështrim unë dua të ritheksoj që grupi parlamentar i Partisë Socialiste në kuvendin e Shqipërisë nuk do të hyjë kurrë dhe asnjëherë në një negociat për këtë çështje. Kjo është një çështje tepër teknike, duhet të vazhdojë të mbetet teknike sepse ajo që është e rëndësishme është politika. Ju lutem, politika duhet të rrijë larg reformës drejtësi në tërsi dhe procesit vettingut në veçanti. Dhe themeli i reformës drejtësi ka qenë pikërisht largimi i çdo ndërhyrje nga ana e politikës në reformën drejtësi. Dhe në këtë këndvështrim unë i qëndroj fjalë për fjalë atij rekomandimi dhe duhet t'ju them që propozimi që ka ardhur nga një grup deputetësh Partisë Socialiste për këtë ndryshim kushtetues ka qenë një propozim që është konsultuar prapërakisht në një kohë tepër gjatë që ka filluar që nga legislatura e kaluar me ata që kanë monitoruar
implementimin e derin tanishëm të reformës drejtësi në Shqipëri. Dhe në këtë këndvështrim, ruajtja e mos ndërhyrjes politikës në këtë proces është tejet jetik për vjushmërinë e reformës drejtësi.